Kandidati për deputet nga radhët e Aleancës për Armërinë e Kosovës, Pal Lekaj, ka mbajtur sot tubime të rinjë të komunës së Gjakovës. Ardian Gjini, nënkryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, theksoi se Pal Lekaj me numër 7 e meriton të jetë deputet i Parlamentit të Republikës së Kosovës. Njerëzit tonë, edhe ish kryeministri, e shumë shpejt presidenti jonë Ramush Haradinaj, edhe ministri Pal Lekaj, edhe gjithë zyrtarët e Aleancës e kanë ditë që puna fillon ditën që kryhen zgjedhjet, nuk përfundon atë ditë. Djelza Hoti, kryetare e forumit rinor të AK-s, theksoi se është shumë e lumtur që është në qytetin i cili frymon ndryshe. Është nderi jashtëzakonshëm me qenë në mesin e trimve dhe trejave, cilët mbi gjitha reflektojnë angazhim, premtojnë shumë edhe dëshmojnë që me angazhimin e tyre kanë vendosur me e bo pjesë të proceseve vendimarseve të vetën. Pal Lekaj, kandidat për deputet, theksoi se sipas tij, gjëja më e shenjtë është kur dikush të vlerëson me votë. Gjithë këta tri, më të vërtet, është krenari që çdo shtet i ketë. Ju keni duruar edhe atëherë në luftë, ju keni duruar edhe atëherë kur nuk është zhvillu vendi, ju po duroni edhe tani, por ne që e marrëmi përgjësin nga ju, duhet jemi të përgjegjshëm, duhet për ulemi para jush, para fuqis juj, para votës juj. Të rinjët e vendit dhe jo vetëm, duhet a votoj numri 135 dhe me 14 shkur do të takuhemi në fitore, theksoi Lekaj.